kur është ndërtuar qabja dhe kush e ndërtoi. Kjo është një çështje për cilën dietarët e islamit kanë dhënë disa opinione. Allahu më së miri, po ndoshta mendimi më i drejtë është se qabja është ndërtuar qysh në kohën e Ademit alayhisalatu wassalam, sepse gjithë pejgamberët kanë bërë haxhin, kështu që ne jemi në atë që ndërtoi Ibrahimi për momentin alayhisalatu wassalam. Mirë, po kjo nuk do të thotë që s'ka qenë më përpara dhe s'ka ekzistuar më përpara. Për këtë arsye, kur Allahu xhalla xhelaluhu ka urdhëruar Ibrahimin për të ndërtuar qabën, ka qenë vendi i ngritur dhe i gatshëm. Thjesht Ibrahimi ka ndërtuar muret. Thot Zoti: "Wa idhir fa Ibrahimul qawaid min al-bayt", kur i ngriti themelët. Pra ka ngrit mbi themelët, pa themelët kanë qenë. Do thotë se qabja ka qenë edhe më herë.